Disa ditë më parë, Aleksandr Sajdikaju ekzekutua në një atentat mafios me tritol në Tiranë. Pamjet e ekzekutimit të 27 vjeçarit shokuan rrjetin pasi u përhapën me shpejtësi. Së fundmi, partnerja e tij, Imva Kurti, ka bërë një dedikim në rrjetet sociale, por çfarë bëri më shumë për shtypje është identiteti i dashurës së viktimës. Pra pas skena ka mësuar se Imva Kurti është e bija e Avni Kurtit, taksistit më të njohur në Shqipëri dhe më gjerë, i cili pushtoi rrjetet sociale disa vite më parë me anë të videove origjinale dhe shprehjeve që ngjiten në opinion. Bëhet fjalë për personazhin që thonte: "Jam nana, hajde pi kafe." Ah, moj beb, kjo botë ishte shumë i zorë për ty, një ëngjël si ty i duaj Zotit lart. Na le me vuajtje dhe pikë në zemër, por mjafton që ti të jesh i prehur, i qetë në paqe. Vetëm ideja që je pran Zotit më bën të ndihe mirë, se më mirë se ai nuk kujdeset dot askush për ty. Çdo vepër të mirë që ke bërë mbi tokë, do ta nxjerr në pa koha dhe drejtësia. Çdo moment i yni më mungon. Ishe njeriu që deshta më shumë në këtë botë dhe në botën tjetër. Mezi po pres të takoj, nuk jetohet në këtë ferr. Më prit, të dua shumë. Gjysma ime nuk po gjet dot se ku je. I kam parë të gjitha vendet ku rrie, por ti nuk je më. Më ke ikur larg dhe s'po të arri dot. Më duket një jetë pa ty, më kam marrë malli shumë për ty. Ti më shikon mua, po unë s'të shikoj dot ty. Kjo nuk është e drejtë. Më përqafon me erën, po unë s'të përqafoj dot. Nuk ka asgjë kuptim pa ty. Çdo gjë është shkrit, s'ka ngjyra. Nuk kam më jetë as gëzim. Nuk kam më asgjë. Hajde te baby jot, të jemi gjithmonë bashk, ashtu siç më kishe premtuar, shkruan Imva ndër të tjera.